Jemit lash sa krejt e Europa Pan brezin e këto votra Jemit lash sa vet e Europa Jo se shojna Një pantoke Dygish mbalë për Pare ki loke Se këto jam tem baba tem Për Kosovë jam shpirtin tem Se këto jam tem baba tem Për Kosovë jam shpirtin Krejt e Europa Respan brezin e këto votra Jemi një savet e Europa Jo se këshojna Një tam toke Një gishë malë për Zvarë ki njoke Se këto jam dem baba dem Për Kosovë jam shpirtin tem Se këto jam dem baba dem Për Kosovë jam shpirtin tem Përshëndetje, faleminderit shumë. E si junior, mirë se u gjejmë, mirë se u gjejmë. Ndryshe, padyshim një emision për epopene UÇK-s, përveç se duke i kujtu këto këngë të cilat janë këndu në rrethana nga më të ndryshme. Po flasim edhe sot 25 vite pas epopes e UÇK-s dhe prap janë ato emocione që gjithë secili shqiptar i përjeton kur dëgjon të tilla këngë, të tilla dedikime të asaj kohe. E paramendoni kur janë këndu në një situatë rëndë siç ka qenë atëherë. Ku dhe ju kini qenë pjesë e luftës UÇK-s. Me ne në studio pra janë vëlezrit Hajzeri, Bedre Hajzeri, Lez Hajzeri, Albani dhe Naim Hajzeri. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit shumë. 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 Edhe ma ndryshe, pasi që ne ndoshta pak më të ri nuk i kemi përjetu, po tash pas 25 viteve, si ndjeni, si e kujtoni atë kohë, di që vitet përshkojnë shpejt, realisht, po kujtimi më duket që sa më shumë vite, aq më shumë kujtime. Ma i blep shumë bëhet. Kur kujtojnë datat 5 mars, 6 mars, 7 mars, pa dëshim që kuptojmë dhe për një rezistencë të madhe që është bën nga familja jashori, kundër një pushtusi, kundër një okupatori që shtojnë barbarë, që nuk ka kërsi as gra, as fmi, as pleq. Dhe dhe me thonë, me këtu data është bërë një rezistencë e madhe aty që butës i kanë tregu që popullë shqiptarë jim një popullë për vatan, do jim një popullë që luftojmë, kur vjen puna për nuk kursen as familjen, as pasorin, dhe me thonë, gjitha është në gjendje për t'i shkrirë për vatan. Dhe kështu përmenimin tim, data 5 mars, 6 mars dhe 7 mars, është bërë një vedisim popull, kështu në përgjithsi, për qlirim kombëtar. Do me thonë, piknisja e fort aty ka qenë, për aty që gjithë familje që ka qenë pak në qështëme me dy mende, se atë luftojmë, apo mos luftojmë, do mon për aty hit, është orë dhe një vullnet maj madhë për të luftuar, dhe kështu që
gradualisht kjo u përhap tani në gjithë Kosovën, edhe kështu që u bë një organizim, që organizim më të mirë nuk mundet me pas asnjë popull kur flasëm për UÇK-n, më formuar një ushtri që është në mënyrë vullnetare, edhe me sakrifiku jetën e tyre në përkufi, sa herë duke kaluar, duke marrë armatim, duke bërt me krah, duke pruar në Kosovë, dhe për të luftuar, do të thonë është një organizim për të marrë mend. Elez? A ka qenë edhe për ty, sepse edhe ti ke qenë pjesëtar i UÇK-s, a ka qenë pikërisht, a kanë qenë këto data, ajo pika e kthesës, kur ndoshta keni marrë shumë seriozisht, edhe keni vendosë që kurdo që të ka nevoju, do t'jeni aty. Pa tjetër, këte data që dherë në kujtojnë aty vitet lavdishme, edhe tash ju vetëm 5-6 edhe 7 marsi, për dhe 21 nëntori, shemë në kërëm këte data, në gjithë herë i kemë disa ndjenja pak ma të veçanta. Unë do shta pak e modelidhë të lofi që kemë pak ma herët nisi familje, ne kemë posë edhe vlonë, Vebi Ajzerin, cilën e përshëndesëm, ka qenë komandant në regionin tonë, në kolegj pranë, komandant batalioni, edhe ne si ushtarë, në edhe atë herë kemë këndu se qiftelia është, dhe qysh ku ka qenë qiftelia në atë vend, në atë shpi, ka qenë edhe pushka. Edhe kështu që është edhe qiftelia si frymëzim i asoj, si morale kemë posë, kështu që po qaj e ndjenjë është... Kemi pa edhe ushtarë tash që janë edhe dëshmorë shambu, që shumë herë kënga ka qenë kështu, edhe thuhet që vaj burit është kënga, kështu që kemi pa edhe në shambu kreshtat e Kosovës, ku mu i krasni që është aty edhe... Dhe që rjoshe dhe ma në dytë që janë dëshmorë. Cilt këndojnë aty kështu që e përmende shumë i dhe letë së puna e qiftelit që ka qenë i falë, që është me dhonë, motiv përse që ju... Po ne se kemë ljargu korë prej bozës, edhe në luft ka ndodhë, shemëll kemë shku prej njësis të në njësi tjetër, kemë dhonë pak të një në mundu me ngrit një morali, dhe pse ka qenë morali, po kemë shku në për tjera njësi tjera dhe kemë këndu, edhe kështu që edhe në luft së ndonë... Qëpa ka qenë, përveç për ju që e keni ekzekutu këto kangë, po edhe për të tjerë që kanë dëgju, qëfar kanë qenë reagime, qëfar kanë qenë emocionet që keni arrit me përquna në atë periud? Po, kanë qenë një shtytje, një moral, një që ka të thamë, një përkraje, kështë që thujnë të imë përfundim për luftës, edhe po thamë na, gjdo herëm kanë duhet, mas do një betej, ose kemë orë qifteliat edhe kemë këndu. Edhe një farëtorme e kanë harru që e kemë armi këna ofër, apo uptën se dëmonë ju ka dhonë një vëllnet edhe ështarëve, po edhe neve që na pak të instrumente nuk kemi nejtë, me unë asë gjatë kohës luftës i kemi posë gjderë atë prezent, kështë nuk i kemi ndo asë njëherë, asë në luftë, asë pas luftë, asë nuk dhëtë ndo. Edhe është e mira që po e trashëgoni edhe të këgjeneratat e reja, sepse po flasim për gjitha instrumente që janë tonat, janë ato të cilat thamë, pra në kanë qëtru në periuda nga më të ndryshmet, edhe shumë mirë që edhe që zënërata të reja, po i shtynës duhet me qenë një vullnet i madhë për me e kultivu, le them, këtë talent. Ti pysim materit. Po, pak. Da ime, ajani. Po të na tash është trashigue. Të na trashigue, se të na spodi. Na, ju si më përni me thomë, po, na shte edhe pak na u ka imponu, se në stëp, adem pitë parë. Keni dëgju në stëp, po. Po edhe me vedeshirë, e lajë. E që është? Pa e do është me siguri këtë instrument. Ti ma e vullja, që ujnë me vullja ju. Pa po sef në i zanotë së në mërë. Po bajtina, ta është edhe i punon instrument. Ashtë edhe është një është e rikynë. Dhe ju jeni vetëm disa prej antuarve të familje që jeni këtu, se të jeni shumë, apo jo, dhe besoj se atmosfera në kur bëheni bashkë është gjithmonë kjo. Ju jeni ma i vullja familjes. Ma i vullja. Ma i vullja. Mirë, si ndihesh, shambull, Ogja, Vojt, gjithë, besoj që... Na trashëgojmë atë prej familjarëve, prej prindit, mizelarëve, tjertë. E trashëgojmë atë e këmë ndoshtë atë anë e këtë përkjojmë. Kjo ta shko mas marohë, ko me kënu. I vogli, mirë. Besoj ka shumë këngë, shambull dhe përrendë me herët kreshtat e Kosovës e këngë që jënë kështu legendare, po i quim edhe që dashtë e pa dashtë identifikohen qëf me popullin tonë, po besoj që kemi edhe shumë shikus që janë edhe në mërgatë dhe kanë dëshirë me ju dëgju. Qëka kemi me dëgju tashë?
Po, zakonisht dhe t'iknojmë bikri kongë që t'iknojmë për adem jashorin, për familjen jashore, se edhe po pe jau që kësë dhe me thonë i dedikohet familjes jashore, dhe kështu se dhe t'iknojmë kongë lidhët. Si do mas në këto dit, por gjithmonë ka një arsye. Gjithmonë, mirë po, dhe t'shkojmë regullisht bikri kongë sot i këndojmë për adem jashorin, familjen e ti. Atër jemi gjithë syeve është. Falënderit shumë. Mora fjallë një tjetër perlë, pa dushem e muzikës shqipe, edhe që esodat edhe në këtë version shumë në shumë mirë. Një kongë që këndohet shumë, në përdorës maneja, një kongë shumë e qëllume. Një kongë që e gjenë venin e vetë. E gjenë venin e vetë, ku të këndohet, më në përfshim shumë gjera atë dhe është shumë e qëllume. Mirë, sa me ndoni që këto këngë definitivisht po e ruajnë këtu traditën tonë, sa me ndoni që po e këngë si mora fjallë, me të vërtet e bashkon popullin, dashtë e badashtë këtu në përgjithsi. Besoj që ju në shumë oda bëni muzike dhe vëreni, sidomos të gjenerata e re, po ka, jo vetëm tash, ju jeni me fat, familja ju që vetëm
Jo keni trashëgim, e keni trashëgim, po edhe e kultivoni. Po sa mendoni që gjenerata e re po është kështu me këto. Po edhe gjenerata e re, po edhe brez pas brezi, kështu do të thon historia është përcjell përmes këngëve rapsodike të kënduar në Peruda. Kështu që kemi këngë që janë kënduar, mos themi me 100 vite, po 50 vite më shumë që sot kënduhen dhe janë ende çysh më thon ku të shkoj të lypin këto këngë janë shumë janë të aktive, po janë të njoftëra dhe domthon kënduhen. Nuk janë si kur këngë të zhanrëve tjere që e ka një sezon bëhet hit, apo këto një sezon një verë, mirë po i të kjo është, domthon jetë me kod gjatë. Dhe kështu edhe të këngë të reja tash, që thejmë të reja po nismi të lufta u qëkës, se këndenaj, edhe këtu tash bortet një histori për mes tyne, të brezat të ri, të tjerë domthon për cilët një mesaj të gjitha. Dhe interesi nuk mungë. Dhe interesi shamë të trit, në shojmë se kur shkojmë në për dasma, në për ahinjit e ndryshme, ka interes të... Edhe i din. Edhe i din. Pavarësirë se ndoshta kanë linë pas luftës ose diçka, nuk është se kam përjetu, nuk e ka ndoshta atë ndjesi. Bashkë të kjetë dishta më lidhë, se ne për shemëll kur nga kanë thonë generatat e vjetra, se ju nuk e dini se qka është për shemëll Serbje, qa ka bu ma heret e qa nga fejshëm, nga u gajke ku me ditë qështë veç jenë të thona, po din një siloj prole. Ta është për shemëll kur i kina përjetu nga vetë, që i nga kom pjesë marës të kësoj luftës, dhe e kem po vetë për shemëll qa kanë bu furcat Serbje, se na jem qështë të ndëshmitartë në një masakre që u bonë nga lakë, që është edhe në internet që mundi me gjithë shku në masakre e këllicit, sa njëri është i vrame, sa dëmonë kanë bu gjithë shka qa kanë ditë. Dhe tash për shemëll, shtirë, këto ka njëri emocione, kurin këto gjonat atë se jim pjesë marës, të moni i kemi për cilë, me durë të una, që shtojnë i kemi për cilë, të irin vërrim ata persona. E me siguri është, jam përjetime shumë të rënda, që ju për cilën, pa varësirë sa vite, munden me kalu i prap, janë e shumë të rënda. Nuk harrojnë, të përjetime, kështu që nuk harrojnë. Dhe bëjmi që nuk i harrojnë, sepse në disa rasin do shtatë ndo njëherë, duke se po i harrojnë. Në Mars ka qenë me të porin, apo? Me të porin, Mars, o nisen për me shku në zlashtë, se në zlashtë e kem posë shtabin kryesor, më anë njësine kem posë në këllic, buna të rëthën jo ka njësia jënë, e o nisen këta për me shku në zlashtë atje, për koordinim të punëve, edhe të shku rrugës të trafën këllic, atë policia serbe kësh dalë me autoblin, da ish pozicionu, edhe kësh dalë një fshatar të unin atë, edhe të e pytë se ku janë në qekëja, këshin dhe gjudë, dhe me thonë kjo shumë herët, ku është të qekëja, ajtu mos i tregu të thonë që nuk janë, nuk ka këtu, edhe të erro ato, na të erro se këta me një njivë 4 janë konë, Elezi, Vebiu, a i vlovë që ka qenë komandant, Hamet Beja që tashtë është i vdekur, ka vdekur, edhe ne i gjini shakë juni, edhe bin prit atë, dhe me onë 50 metra fërësia, ata kretë janë konë pozicionu me kretë, dhe kur dhe zëtë i pështojnë, dhe me thonë atë u boni një balafaqim e s'dy parve, dhe me thonë ka posë gjujtje edhe pe këtyjnë edhe pe atyjnë, mirë po kanë pështu. E kena mujtë për shemë dhe një si familje, me posë njëjtë në fatë si kur shumë familje tjetër, se njësi, dhe me thonë, kena posë për mund, në shpejt, dhe me thonë, kena posë. Edhe nëse këshin deportu policia me orë, ata dritë për zrejti ishin orë në shpitu në atë dhe kish mujtë me ndodhë, si kur qysh ka ndodhë me shumë familje tjera. Kur e ndini këto rëfime, qoftë nga familja ju, sa e bën me undi kështu krenarë, se është, me vërtet, jo edhe në familja ju, po gjithande i Kosovës kanë kontribu, se cilin mënyrën e vetë. Po normal krenarë një imi që shqe. Ju keni qenë fëmija, apo ju keni lindë pas? Jo, në nuk jam edhe bashkë ashtë i ri, kam përjetu edhe në ka pak i moj me ndësene, po ju ashtë shumë. Po normal, kërë normal. Që ata keni pasur mungesën e familjarve, pa dyshem, edhe nuk i keni ditë, besoj se ka qenë shumë e vështirë edhe ajo mungesa e kontaktit me familjarë, që kras brengës Kosovës është edhe një breng tjetër shumë njerëzore, që është brenga për familjen e apërt edhe, që nuk e din ku janë, a janë mira, a ka ndonjë nevoj për ju keni qenë aty, gati për me ndihmu, dhe them popullin. Jo, e keni pasur këtë lojtë të muzikës të trashëguar, një isës që përjo të trashëgoni të gjeneratave të reja, si ka njësë në familjën e juaj, me umarë, me që përselim e qarkim. Po, trashëgum, s'kisha me thonë prej babës, ose babëgjyshit, ne vlojë malë, babojë i naimit, cilë një përshëndesëm e në verin, e në veri është marë qysh heret me muzikë,
edhe na prej ti i kemë trashegu, na si fëmi i, prej ti i kemë trashegu, kështu që tash kemë shkëndu trashegu, po tash edhe vetë ajo është ende, ka bo pak dhe vjetë, po është mirë me shëndetë dhe tash edhe i punën ai instrumentet, të vegla gjitha, gjitha që i kemë na i ka punua, e? Edhe ne kemë trashegu prej vlot ma. Mirë, keni mësafir shumë, e lesë të tonë personalisht në Facebook, e shumë kështu që të zërkrem të ndështë atë, qëtune, në vikend, shumë që keni aktivitetim, duket nga gjithë Kosova. Po, kemë edhe mësafir shumë, se na dhe pse kemë bërë diso levizje, se puna edhe shkollimi në ka detyru me dollëna, kur nuk e kemë lëshu fshatin aty, ta që jetojnë tre vlaznje aty, po edhe ne, shemëll herëherë i bashkuëm i atje. E kështu që sidomos vikende, kemë mësafir këgjë shumë atje. Edhe e keni mbajt, le them gjallat, atë shpirtin bashkuëm i atje bashk. Edhe prapë muzika, së më nga nasa të... Dhe marë medianin e do vijim një ditë. A më praloni mua? Mirë se ardhën. Mirë. Po jo. Mili e shijojmë edhe najfar ushqimit tradicional. Pra e di që së mungon së prate jume. Pra tjetë. Mirë, po dëgjojmë me dëshja, pastaj në fund kështu këshim bisedu pak edhe për veglën, nështë edhe për punën e vlallë. Jo, asë puna mi aftohë, kështu që bëni bashkë dykojnë të ashe dhe... Mund të ndidhim edhe pastaj ta përfundojmë në misionin me veglja, se përsho Na të regonit pare janë manë. Po, pa tjetër. Thank you.
shori, murat një këm jene me qani lume në krush, agim Ramadani. Faleminderit, faleminderit shumë. Shumë faleminderit mirë. Në këto minuta sa na kanë bërë, na tregoni pak për instrumentet. Thatë që babai juaj ka filluar me ose tash një kohë. Një kohë gjatë që besa po nën me to. Çfarë është kjo? Ma jam vetëm një minutë ndoshta ta ta fokusoj. Kjo është dru orë, më thon pjesa tjetër kënia kjo pjesa e për me kapoku ne që i thujmë, kjo është qam, ndërsa pjesa tjetër është orë, dhe më në punume nga orë. Êshtë enverajzeri, pra vloj madhe, po nën gjitha këto instrumentet që i kem, jenë prej punës tina. A ka kërkesa? Ka kërkesa. Edhe nga njerë që nështë nuk është se din me lujt me këto instrumente, po e duon. Po shumë raste, kur vinë e morën, thënë veç du me pas në shpe ose noda të vjerën, dhe shumë e shumë raste ka që i morin vetëm për jeshi. Mirë po ka raste që këngëtar vinë... Aska dhja. Ju nuk dhiju në visionin që i përbaj, po e lezë mësën e, a? Në mirë. Jo, mirë, mirë. Po, mirë, mirë, ka dhe ka dole, që shto. Ka dhe po të shkaj, ka shkaj. A, po të shkaj, ka shkaj. E, mirë. Ma si si më po me pak, ta shë vile mi bo. Jo, e kom përstupin për sëvon. Ja, ja. E kom përstupin që, me të vërtet, edhe bukur shtu duket, po e di që jeni kështu marakli edhe të tingullet. Apo, se ka, po sa i jep një rëndësi edhe kësa i pjesës kuptohet që duket bukur, po. Edhe shumë do të milon rëndësi tingullet që sfare e kanë instrumentet. Edhe për ata më po të thamë për vetit, i kun më skrift e dhejta, apo 15 dhejta të e kum Do dhët është të veshë që ti e ndinë, po? Të veshë, por dhe të instrumente tjera, so po kombinuar me të... Që, ato e në më të vogla, si shkoni kështu në informacion, kur shkoni... Po, të shkoni në për... Po, këtë dy janë sharkia, këtë dy janë qiftelia. Pak edhe këtë i këna modernizu, kështë të tëmë në atë kuptimin, se ko fusha pak ma shumë, se qiftelia të thjeshta, dhe është pak me modhe, është si lej gjysëm sharkije, që puna du një instrumentet pak matë mdoja, shkoki që kërë të shkojmë e këndu, ndodhë që na kënojmë edhe pazërim, shamëllë po duhet më mundegju kjo pak ma shumë. Ashtë fështirë të pazërim? Pak... Po, normal që se... shamëllë veni hapë, veni madhë, kështu, vje pak ma fështirë me kënu, po... E për zonim pushkë. Pa, ja, mirë. Mësuhet, mësuhet, njëri edhe pas gjerim, se na shumicën e rosë këmi pas gjerim, në për oda, në për nuk kem në farë problem. A pak problem që të bjemi dhëmë, pak ma shumë me këndu, po, ja dollëm se... Vullneti dëshira, nësoj që ju mbanë. Mirë, unë ju falendroj shumë që sot ishë pjesë emisionit tonë. Me ndërë që ashtë. Edhe, keni zhu shumë kujtime. Falendirit, të ne ju pres juve. E da, në prestime dhe kemi atje. Unë njerë i më konë këllë qëtës. E, di, se njerë i më konë. Falëndirë. Mirë se ardhë një një falëndirë. Falëndirë, do të vijim bashkë, po pëse i shumë edhe mësafirë, jo vetëm në odën e juj, po gjitha ndej ku janë shqiptarët, pëse i që ka tradita, muzika, gjithmona kam bajtë, ku që ato u da gjithmonë një konë sinonim këtë të bashkimit. Falëndirë të Përshëndesëm gjitha ta që nga kanë shqeqo dhe për mes emisionit, gjitha i përshëndesëm. Dhe juve ju falenderojmë që nga keni bëftë të isën që jemi prezent këtë emision. Falenderojmë, shumë falenderojmë.